Afërdita Maliqi, analiste nga Prishtina, tha se kryeministri Edi Rama ka qenë konsistent ndaj qëndrimit Kosovës dhe marrëveshjes së asociacionit. Ajo u shpreh se Rama mund të ketë më shumë informacione të drejtë për drejta, përsa i përket asociacionit për arsye se ai dhe Shqipëria janë pjesë e shumë institucioneve ndërkombëtare. Rama ka qenë konsistent nga qëndrimit Kosovës dhe marrëveshjes së asociacionit, i cili dhe ai vet ka paraqitur një draft për të cilën u akuzua në Prishtinë, duke qenë se Shqipëria dhe vet Rama është pjesë e shumë institucioneve ndërkombëtare dhe ka mundësi të ketë informacione më të drejtpërdrejta se sa ne. Rama me të drejtë tha se Kurti e ka vonuar për shkak të ndryshimit të pozicioneve. Ai paradite thot një gjë tjetër dhe bazdite një tjetër gjë. Rama i ka kërkuar këtij të fundit të jetë më syçelur dhe më i hapur ndaj asaj që po i afrohet nga Bashkimi Evropian, theksoi Maliqi. Sipas analistes, kryeministri i Kosovës e ka pranuar marrëveshjen, ku në parim është plani franko-gjerman, e cila është dhe marrëveshja për asociacionin, një nga pikat që po diskutohet më së shumti në Prishtinë. Po ashtu për sa i përket asociacionit, u shpreh se Kurti e ka patur kaos gjatë kohës që ka qenë në opozitë dhe ka luftuar në çdo aspekt çështjen e asociacionit. Ajo theksoi se askush nuk kishte informacione rreth përmbajtjes së draftit. Kjo për shkak se Albin Kurti e ka arsyetuar këtë gjë me faktin se atij i është kërkuar nga pala ndërkombëtare që të mos e bëj publike. Po ashtu, për sa i përket draftit zyrtar, ajo u shpreh se ata nuk kanë një draft zyrtar nga qeveria e Kosovës për të bërë analizë. Po shtoi se Albin Kurti e kishte luftuar me çdo mjet kauzën e asociacionit, i cili për shkak të kësaj gjë është vendosur në pushtet. Si rezultat i takimit të pesë përfaqësuesve ndërkombëtar që zhvilluan në Kosovë dhe Serbi takime dhe shkëmbime që kanë pasur me palët, Bashkimi Evropian tha se ka paraqitur një propozim modern evropian për asociacionin, dhe Bloku Evropian tha se pret që palët të ndërmarrin veprime të shpejta për normalizimin e raporteve. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se Serbia ka dislokuar sisteme kundrajrore në afërsi të kufirit me Kosovën dhe ka paralajmëruar edhe për organizimin e grupit terrorist të ishën kryetarit të listës serbska Mila Radojčić, i cili ka qenë në krye të sulmit terrorist të 24 shtatorit në bajnë së Zveçanit, pjesën veriore të Kosovës. Kreu i ekzekutivit kosovar nëpërmjet një postimi në Facebook ka thënë se më 10 nëntor, lideri i grupit ilegal serb në Kosovë është takuar me 40 politikan serb, ku sipas tij nga ata është kërkuar mobilizim për të votuar partinë përparimtare serbe SNS në zgjedhjet parlamentare që janë planifikuar të mbahen në 17 dhjetor në Serbi. Gjatë këtij takimi, sipas kryeministrit Kurti, përveç deputetëve të listës serbsa kanë marrë pjesë edhe kryetari i këtij subjekti politik Zlatan Elek dhe nënkryetarët Dragi Shamilović, Dalibor Jeftić dhe Svetlana Miladinov, zëvendës e kreut të propagandës serbe Petar Petković, drejtori i ashtuquajtur zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë. Kurti ka kërkuar nga forcat e NATO-s në Kosovë KFOR, misioni Bashkimit Evropian për sundim të ligjit e ULEKS dhe nga Bashkimi Evropian të dalin me një raport publik e zyrtar ku ja atribuojnë Serbisë aktin e agresionit kundër Kosovës dhe krimin e terrorizmit fundjavën e 24 shtatorit, por edhe të dënohet reorganizimi i grupit paramilitar të Radojčićit. Serbia ende nuk ka tërhequr të gjithë trupa dhe artilerinë nga afërsia e territorit Kosovës. Ajo vazhdon të kërcënoj sigurinë e Kosovës me bazat operuese të forcave të armatosura për gjatë kufirit me vendin tonë. Për më tepër, Serbia ka dislokuar sisteme kundrajrore në afërsitë kufirit me Kosovën, ka shkruar ndër të tjera kryeministri Kurti. Shefi i qeverisë Kosovës ka shtuar se kërcënimi nga Rusia dhe Serbia për stabilitetin, paqen dhe sigurinë rajonale po vret gjithnjë më shumë, sepse sipas tij shteti rus synon ndezjen e një vatre krize në oborrin e BE-s, kurse Serbia përmbushin ambiceve territoriale ndaj fqinjve sipas projektit irredentist të dashtëquajtur zbot serbe. Mungesa e sankcionimit të Serbisë rrit nivelin e kërcënimit në Ballkanin Perëndimor. Drejtuesit e grupit terrorist në vend që të jenë duke u përballur me drejtsinë në Kosovë vazhdojnë përgatitjet për sulme të tjera ndaj Kosovës dhe grumbullim të votave me shantazhe ndaj serbëve në veri, ka theksuar kryeministri Kurti. Në kohën kur përpjekjet e diplomatëve perëndimor për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi janë intensifikuar, posaçërisht pas ngjarjeve të fundit që kanë dëshmuar se paqja në Ballkanin Perëndimor është akoma e brisht, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka lëshuar një paralajmërim që mund të tingëllojë si një augur i zi për të ardhmen. Megjithatë, paralelisht me përpjekjet e bashkësisë organizuar ndërkombëtare për arritjen e një marrëveshjeje paqe përmes kompromisit të negociuar, po vazhdojnë edhe përpjekjet e Rusisë që nëpërmjet Serbisë të zgjerojë fushveprimin e të shtrim ndikimin në rajon, posaçërisht në Kosovë, Maltë Zi dhe Bosnjë-Hercegovinë. Florian Bieber nga Qendra e Studimeve të Europës Juglindore në Universitetin e Gracit beson se dialogu aktual në mes Kosovës dhe Serbisë është i vdekur në kuptimin që nuk ekziston asnjë perspektivë se ai mund të kthehet në binar, që të shpihet në një drejtim më të mirë.
Mendoj se marrëdhëniet mes Serbisë dhe Kosovës janë më të këqija në 10 vitet e fundit. Dialogu po vazhdon me iden se do ul tensionet, por askush nuk ka më shpresë që do të çojë në normalizim dhe përmirësim të marrëdhënieve, theksoi Bieber në një intervistë për Zërin e Amerikës edicionin në gjuhën serbe. Ligjëruesi i shkencave politike ndër të tjera ka konstatuar se ka një çekuilibër të dukshëm në qasjen që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kundrejt Kosovës dhe Serbisë, gjë që buron si pasojë ngjarjeve të tjera që nuk kanë të bëjnë me procesin e dialogut. Shihet se ata janë mjaft jo kritik ndaj qëndrimit të Vučićit, i cili ka të bëjë me luftën në Ukrainë, sepse dukshëm janë të kënaqur me mbështetjen e tij për Ukrainën përmes shitjes së municioneve. Fakti që tema të tjera geopolitike ndryjnë në dialog i ndërlikon gjërat dhe ul legitimitetin e negociatorëve, sepse shihet se ata nuk janë neutral. Natyrisht ata mendojnë se Kosova nuk ka partner tjetër dhe se duhet të jetojë me mbështetjen e SBA-s dhe BE-s, ndërsa Serbia ka partner të tjerë, prandaj mendojnë se duhet t'i japin mbështetje Serbisë. Kështu theksoi Florian Bieber nga Qendra e Studimeve të Europës Juglindore. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti nëpërmjet një letre drejtuar shefit të misionit të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropës së BE, Michael Davenport, ka deklaruar se Serbia duhet të propozojë një marrëveshje të veçantë në mënyrë që t'i mundësohet komunitetit serb në Kosovë të marrë pjesë në zgjedhjet e jashtëzakonshme të Serbisë në dhjetor. Në lidhje me çështjen e bashkëpunimit ndërshtetëror për votimin jashtëvendit me qëllim që të mundësohet që qytetarët e komunitetit serb në Kosovë me shtetësi të dy fish të votojnë në zgjedhjet serbe, është e nevojshme një marrëveshje veçantë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, thuhet në letër. Kërkesa për këtë marrëveshje sipas kreut të ekzekutivit kosovar duhet të vijë nga Serbia, ndërsa çdo kërkesë nga pala serbe duhet të marrë për bazë sovranitetin dhe pavarësinë e Kosovës, në përputhje me nenin 2 të marrëveshjes bazë Bruksel 27 shkur dhe orë 18 mars për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbinë në kujdesin e BE-s. Me këto kushte inkurajojmë Serbinë që të negociojë një marrëveshje të tillë speciale me Kosovën, duke zbatuar në këtë mënyrë edhe një detyrim tjetër të marrëveshjes bazë të kontribuojë në marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë, në bazë të drejtave të barabarta dhe respektit reciprok të drejtave votuesve jashtë vendit, thuan ndër të tjera në letrën e kryeministrit Kurti. Serbia nëpërmjet drejtorit të ashtu quajtur Ozyr për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, ka kërkuar që zgjedhjet parlamentare serbe të planifikuara më 17 dhjetor të këtij viti të organizohen edhe në territorin e Kosovës, sipas të njëjtit model të aplikuar edhe në zgjedhjet parlamentare të Serbisë në vitin 2020 dhe përfshirjen e SBE-s. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka njoftuar para dy javëve për shpalljen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare dhe lokale më 17 dhjetor 2023. Federica Wolk, eksperte për Ballkanin në Parlamentin Evropian, tha se pothuajse çdo ditë ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që t'i heqë sanksionet Kosovës. Jam shumë e mërzitur për këtë, pothuajse çdo ditë i bëj thirrje BE-s që të heqë sanksionet ndaj Kosovës, veçanërisht në muajt e fundit, teksa në dialoge vetmja pjesë konstruktive ka qenë Kosova dhe jo Serbia, ku presidenti Vučić ka thënë drejt për drejt për ballë von der Leyen se nuk ka ndërmend ta njohë de facto Kosovën, tha ajo në një intervistë për The Geopost. Ajo thekson se tani koha për Bashkimin Evropian të heqë sanksionet ndaj Kosovës, si dhe potencoj së shumë e lumtur që Parlamenti Evropian arriti të votoj një rezolut e cila është qartësisht pro-Kosovës dhe që të rëgon shumë fakte dhe për sulmin terrorist në bajtës të zveçanit më 24 shtator. Unë mendoj se Unioni Evropian ka frikë të vendosë sanksione Serbisë. Pas kësaj, kjo e fundit do të hidhet publikisht në krahët e Rusisë. Ata gjithashtu kanë edhe besim se Serbia do të kthehet ka perëndimit. Për me sa duket, nuk e njohin mirë Aleksandar Vučić, deklaroi ekspertja për Ballkanin. Parlamenti Evropian është i angazhuar në mënyrë aktive në luftën kundër dezinformimit, veçanërisht në Ballkan, po për mendimin tim nuk mund të bëjë dhe më shumë, si për shembull të futet më shumë në temën e Kosovës dhe Serbisë dhe të përpiqet të kuptojë realisht faktet të luftojë për to, edhe për mendimin tim kjo ende mungon, potencoi Federica Wall. Profesori i shkencave politike dhe eksperti i Ballkanit Florian Bieber ka deklaruar se duket i tepruar konstatimi se Serbia është e gatshme për luftë, duke ditur se me këtë ajo rrezikon seriozisht hyrje në konflikt me NATO-n. Nisur nga deklaratat e para pak ditëve të George Friedman, i cili tha se Serbia po përgatitet për luftë dhe se konflikti do të zgjerohet jashtë Ballkanit, drejtori i Qendrës për Studimet e Europës Juglindore në Universitetin e Gracit në Austri, në panelin e organizatorëve
organizuar nga qendra e Këshillit Atlantik për Europë, ndërtimi i stabilitetit Ballkanit, sfidat rajonale dhe rrethanat, tha se nuk është gjë e mirë që Serbia po ballafaqohet me pasojat për refuzimin që ajo i ka bërë vendosjes së sanksioneve ndaj Rusisë dhe që vazhdojnë mbajtjen e linjës me Moskën dhe Shën Pjetërburgun. Bieber tha se Serbia nuk është më demokraci, por kjo si duket nuk është problem as për Bruxellin dhe as për Washingtonin. Nga ana tjetër, profesori universitar në Sarajev, Damir Kabic, tha se nga rajoni kanë ikur shumë të rinj dhe banorët e mbetur janë të moshuar, prandaj është e vështirë të paramendohet se mund të ketë luftë, por nuk përjashtojnë konflikte lokale. Ulumtues i lartë i qendrës për studime juglindore në Graz, Marko Kmezic, ka thënë se shumë e rëndësishme forcimi demokracisë dhe sundimi ligjit në Ballkan. Ai ka vlerësuar se plani i rritjes ekonomike në rajon, që Komisioni Europian ka miratuar javën që shkoi, duhet kushtëzuar me gjendje në fushën e demokracisë dhe sundimit të ligjit. Nuk ka më kthim prapa për sa i përket asociacionit dhe tashmë ndërkombëtarët kanë dorëzuar një draft statut, por ajo çfarë duhet të bëjë pala kosovare është të kërkojë që flamuri i Kosovës të valojë në Beograd dhe pastaj të themelojë asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kështu ka deklaruar profesori Nejmedin Spahiu. Sipas tij, përpjekjet e Kosovës tani më janë të kota, nëse për draftin janë pajtuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Ne mund të përpiqemi, por përpjekjet tona janë të kota, nëse për draftin janë pajtuar Shëbaja dhe Beja, janë pajtuar amerikanët dhe europianët, nëse është pajtuar dhe Vučić, ne sfitojmë më gjë nga kjo. Ne është dashur të luftojmë me sa kemi patur mundësi për një pazar më të mirë, por tani u pre dhe ky pazar, dhe na mbetet veç të na i komunikoj perëndimi. Por asociacioni duhet zbatuar pasi të valoj flamuri i Kosovës në Beograd. Këtë mund të bëj Kosova dhe ne këtu duhet të insistojmë. Nuk duhet të insistojmë në nënshkrim se nënshkrimi s'ka vlerë, ka theksuar profesor Nejmedin Spahiu.